Një vajzë 16 vjeçare ka vdekur pasi u sulmua nga një peshkaqen teksa po notonte në një lum në Australinë Perëndimore. Ajo u shpallë vdekur pasi u tërhoq në lumin Sawa në periferi të Perthit. Besohet se vajza nga Perthi ishte duke hipur në jet ski bashkë me miqtë e saj. Policia australiane tha se vajza mund të ishte hedhur në ujë për të notuar me delfinët që ishin aty pranë. Oficeri policisë e përshkroi incidentin si shumë traumatik dhe familja e vajzës ishte absolutisht e shkatruar nga lajmi. Njerëzve u është kërkuar të bëjnë kujdes shtesë dhe të respektojnë çdo mbyllje të plazhit. Ekspertët e peshkimit thonë se është e zakonshme të gjesh peshkaqen në atë pjesë të lumit. Ky besohet të jetë sulmi i parë fatal i peshkaqenit në lumin Sawa, që kur një djalë 13 vjeçar u vra në janar të vitit të largët 1923. Australia zakonisht regjistron rreth 20 sulme peshkaqene çdo vit, me shumicën në Wellsin Jugor dhe Australinë Perëndimore. Pati 2 sulme fatale të peshkaqenve në vitin 2021 dhe 7 në vitin 2020.